Për të tretin vit me radhë, Kërkalitësi është duke shkatëruar të mbjellat e fermerëve në zonën e Dumres në Belç. Janë qindra hektar të tre fshatrave të Belçit që kanë vatra aktive Kërkalitësi. Sipas fermerëve, ky insekt ka dëmtuar të gjitha të mbjellat ndërsa tashmë po dëmton pemtarin. Edhe Viktori, onzat njëri ka bërë copa, ja. Dilloj shkoi të fushat aty. I ke direkt. Shumë të ka, ka shumë edhe 10 që shumë, po dhe si vjet. Më shumë është. Nuk kam korra si kosër. As një kosër. Së përkatje i kam do 3-4 herë, s'ka bë efekt. Përveç se ta provoj bashkia së përkatje ajrore. Humbja ka qenë mbi 300.000 lek. Kjo është e vazhdueshme. Vjeta i bëri namin. Çdo parcelë të kvesh ka kalecet. Në vishë nga fushën me thanë e këte. Çdo parcelë që janë. Në një situatë ku fermeri po dëmtohet çdo ditë nga ky insekt, Drejtoria Rajonale e Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve. Pasi ka inspektuar situatën në terren, thotë se sipërfaqe të tëra në Belç ndodhen në kushtet e emergjencës. Në fakt jemi në kushtet e emergjencës, për vetë faktin që zona e Belçit është një zonë një vatër gjithmonë ka qenë aktive, ne është ndërhyrja e dytë që bëjmë këtë vit. Në vitin e parë rezultatet janë pozitive, për faktin sepse zhdukën disa vatra dhe si vjet ato vatra nuk janë, kemi vatra të reja, të cilat në mbështetjen e Ministrisë së Bujqësisë, Autoritetit Kombëtar të Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve dhe Drejtorisë Rajonale të Elbasanit, neve sot kemi marrë të gjitha masat për të ndërhyrë në të gjitha parcelat dhe vatrat e prekura nga karkaleci maroken dhe italian. Është një insekt i cili sjell dëme të konsiderueshme në bimët e arave, në të mbjellat dhe në të gjitha sipërfaqet e prekura. Për këtë arsye, ne sot kemi marrë të gjitha masat për të ndërhyrë dhe për të ndihmuar sado fermerët tanë që mos kenë dëme në kulturat e tyre bisore. Duke qenë se banorët mbashtrojnë kafshë të imta dhe të trasha, dezinfektimi i vatrave të infeksionit kryhet me një preparat që nuk i dëmton këto të fundit dhe kryesisht pas ditave. Zona e Belçit, bashkia Belç me bashkë me Rrethinat ka pas një infekcion që nga viti kaluar dhe vazhdon kjo infekcion të jetë dhe si vjetë. Ka janë vatra? Ne kemi identifikuar pakashu të gjitha vatrat e infekcionit. Kjo punë nuk është bërë vetëm me specialistë tanë kuptohet, po falë bashkëpunimin që kemi pas me bashkin e Belçit me gjithë të halkat e pushtetit lokal, përfshirë dhe kryeplejt dhe fermerat. Dhe ne sot në këtë situatje që ndodhemi, besoj se jemi në kohën dhe në momentin e dur për të filluar trajtimin, pasi karkalici është në vatra, është në fazën larvare të brezit të 3 dhe të 4, dhe mendoj se eficienca do jetë shumë e lartë, efektiviteti i luftimit, se duke kapur në vatra dhe në momentin e para, kostoa e trajtimeve dhe shumë herë më e ullë sa po të ishte se stadi i parazit dhe ishte më i avancuar. Një situatë e tillë në zonën e Dumres përsëritet prej 3 vitesh. Dezinfektimet sporadike të vetë fermerve rezultojnë të pas sukseshme pasi karkaleci lëviz dhe rikthehet.